Mishtë Reze Dili, ja ku jemi sërish së bashku, si gjithmonë në transmitim të drejt për drejt. E keni kuptuar, besoj nga sigla prezentuese, që jemi tashmë pjesë e hapësirës Mjeku për ju. Sot do të mundohemi që të ndihmojmë shikuesit, ata që janë pacient për ju vetëm, në lidhje me problemet e qafës së mitrës. Për të folur në lidhje me këtë problematik, na vjen për të parë në studion ton, është një zonjë nderuar dhe shumë e fisme në profesionin e saj, onko ginekologe, zonja Silvana Çeliku. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Ju kërkojmë pak ndihmë ndoshta pacientëve tuaj që po na shikojnë nëpërmjet ekranit, por dhe këto këshilla janë të domosdoshme besoj për jo vetëm për pacientët, por edhe për personat e shëndetshëm. Për gjithë të gjithë gratë. Në fakt keni një specialitet jo të lehtë, të merresh me problemet onkologjike brenda fushës ginekologjisë, nuk është dashje lehtë dhe është edhe shpeshherë dhe e dhimbshme në shumë raste. Megjithatë, e mirë është ti parandalojmë. Patjetër. Dhe më pas vjen faza kuruese. Mund të themi disa këshilla në lidhje me mënyrën se si duhet kujdesen gratë dhe vajzat për veten e tyre, që të kenë një mbarvajtje të mirë të shëndetit në këtë aspekt. Ndoshta duke bërë dhe një panoramë të situatës në vendin tonë. Ju falenderoj për ftesën. Faleminderit që pranuat. Dhe sigurisht që kanceri i qafës së mitrës duke qenë që zë vendin e parë në Shqipëri, në kancerin e organeve genitale femërore, sigurisht që është bërë sot një diçka imediate ku të cilët të gjitha femrat në përgjithësi, pra që nga momenti që ato kryen aktin e parë seksual, duhet të fillojnë të jenë të kujdesshme për veten e tyre, për higjienën personale, për higjienën seksuale dhe për vizitat periodike që ato duhet të kryen për të parandaluar pikërisht shumë sëmundje të qafës së mitrës, një për të cilave është dhe kanceri i qafës së mitrës, i cili, si që tham, fatkesisht ka psuar gati një dy fishim nga vitet 90, pra është një shifër jo e pakët, që t'jen mbi 100 rastet të reja në vit, shpesher, në statistikat nuk janë shumë të sakta për arsye sepse sot mundësia që pacientet të trajtohen në shumë spitale, në spitalet private, jashtetit, ka bërë që duke mos patur edhe një regjistër të kancerit të saktë, është bërë shumë e vështirë. Megjithatë, thuhet që ka shkuar edhe deri në 180 raste të reja në vit. Ne të paktën i kemi 100 raste. Ju evidentoni nga ato që puna juaj e përditshme. Ne kemi, domethënë, shkojnë tek 100 raste të reja në vit, që nuk janë pak, kanë qenë 50 dhe janë bërë 100, pra dy fishimi tyre, duke menduar që popullata jonë është një popullatë e re, dhe që me kalimin e viteve pikërisht këto femra të reja duke u bërë nëna, duke dhe jetëgjatësia është rritur, atëherë sigurisht që dhe pritshmëria për të bërë kancerin e qafës së mitrës rritet. Atëherë çfarë duhet bëjmë që ta parandalojmë mundësinë? Kanceri i qafës së mitrës ka një gjë shumë të mirë. Nga momenti i infektimit dhe deri në momentin e shfaqjes kemi një periudhë 10 vjeçare ku ne mund të ndërhyjmë. Nuk janë pak 10 vjet. Pra, për ta parandaluar kancerin, të parandalojmë sëmundjet parakanceroze që të bëhen kancer. Sot është bërë një zbulim shumë i madh dhe kanceri i qafës së mitrës quhet se kanceri i vetëm që mund të shërohet plotësisht. Sepse është ai që ne sot akuzojmë si shkaktar, që është human papilloma virus. Është një virus i cili e bën kancerin e qafës së mitrës një sëmundje seksualisht të transmetueshme. Merret kryesisht me kontakt seksual, por jo vetëm, ka pra dhe mënyra të tjera, por ai është kryesori. Dhe duke u infektuar femra, sigurisht edhe ky virus ka disa nën tipe dhe jo të gjitha nën tipet janë shkaktare të kancerit të qafës së mitrës. Janë dy tipet kryesore që në hartën e Evropës i kemi të përbashkëta 16 dhe 18, duke qenë mbartëse, kanë mundësi që në efektin e disa faktorëve predispozues, siç është, siç e thash, pra higjiena personale, higjiena seksuale, trashëgimia? Trashëgimia sigurisht që hyn. Po ndoshta janë disa lloje të veçanta të kancerit, të cilat sigurisht duke u bashkangjitur pastaj edhe virusi e bën akoma edhe më shumë të predispozuar këtë femër për të bërë një kancer të qafës së mitrës. Ndrimi i partnerëve seksual ose një bashkëshort që ka disa marrëdhënie seksuale mund të infektojë bashkëshorten e tij, lindjet dhe abortet e shumta. Pra të gjitha këto bëjnë të mundur për një predispozicion që kjo femër të infektohet me këtë virus dhe pastaj të ketë mundësinë për të transformuar këtë infeksion
për të transformuar në një kancer të qafës mitrës. Takson, nga informacionet që kemi, ka ndikuar shumë dhe mënyra, ndryshimi mënyrës e jetesës. Këto e tregojnë dhe statistikat që ju thatë. Ky ndrim i ndryshimi mënyrës e i ritmit të jetës, prek pak edhe moshën e kontaktit të parë seksual, sepse kemi dëgjuar dhe moshat të frikshme ku fillojnë marrëdhëniet intime mes të rinjve. Pa diskutim që hapja e kufive, do të thonë bëri të mundur që dhe emancipimi në përgjithësi shoqërisë, sjell me vete sigurisht dhe gjëra të mira, por edhe gjëra negative. Siç është hyrja e drogës, hyn dhe prostitucioni. Nga ana tjetër, femrat janë të lirshme, përpara se të vendosin për të krijuar jetën, sigurisht që do kalojnë disa eksperienca, përvoja. Kjo ka anën e vetë të mirë, po sigurisht që ka dhe anën negative. Prandaj dhe themi që sigurisht nuk mund të ndërpresim kontaktin seksual, nuk mund të themi që stop kënaqësive të cilat i jep jeta, por duhen disa maca mbrojtëse. Dhe një nga këto është përdorimi i mjeteve mbrojtëse, siç është prezervativi, ose faktorë të shumë mënyra të tjera të cilat bëjnë të mundur që femrat të mbrohet, ashtu si kurse të mbrohet dhe mashkull. Ju përmendët një term shumë të bukur. Mashkulli është mbartës i virusit dhe ja transmeton përsëri një femre tjetër. Problematika nuk shfaqet tek ai, shfaqet tek femra. Ju bët një përcaktim shumë të bukur në fillim të bisedës, higjiena personale dhe higjiena seksuale. Pra këto dyja janë të ndara, duhet i përcaktojmë. Pa diskutim, domethënë, sepse kanceri i qafës së mitrës shpeshherë është shfaqet tek stresat e ulta të shoqërisë, në nivelin mesatar, atje ku, domethënë, edhe mundësitë për të patur një higjienë personale të mirë janë më të pakta, më të kufizuara. Kështu që me rritjen e nivelit, domethënë, rritet dhe edhe vetë gruaja, femra është më e përgjeshme për ta mirëmbajtur veten e vet. Ashtu siç mban flokët, fytyrën, duhet të mbajë patjetër edhe organet genitale, duhet të përkushtojë një. Kështu që siç tham, fillimi i hershëm i kontakteve seksuale bën që këto femra të mund të infektohen hershëm, dhe flasim në mosha 13 vjeçare. Dhe sigurisht që shikojmë pasaj edhe kancere në mosha të reja, mbas 20-30 vjeç që nuk kanë qenë karakteristike. Ndodh pra, pak më vonë. Piku të paktën është mbi 40-s dhe 50-s. Por dhe në mosha më të kaluar, por dhe në moshat e treta mund të hasësh kancer të qafës mitrës. Sot fatkesisht mosha mesatare ka filluar të ulet dhe pikërisht është kjo arsyeja, fillimi i hershëm i kontakteve seksuale, dhe atyre femrat martoheshin herët, por ama kishin një partner. Ishte më e kontrolluar, ndërsa sot ti ke mundësi që tash për të arritur atje ku ti mendon, për të bërë zgjedhjen e duhur kalon disa përvoja. Plus dhe është bërë edhe një fal profesioni, ashtu siç kanë qenë, ka dalë dhe prostitucionin, që ky duhet jetë i kontrolluar, femra duhet patjetër të kujdesen për veten e tyre. Si e shpjegoni ju faktin që është lloj i vetëm nga gjithë sëmundjet tumorale që i diet shkaku, gjë që është e pamundur për llojet e tjera të tumoreve? Si e shpjegoni që është i pari në klasifikim për sa i përket prekshmërisë dhe vdekshmërisë? Fatkesisht në vendin tonë ende është shumë për të bërë. Ne kemi filluar të, domethënë, ka vite që mundohemi që nëpërmjet medias të shkruar vizive, nëpërmjet bisedave të ndryshme në vende ku ka grumbullime grash, se sot fatkesisht nuk kemi edhe shumë ndërmarrje të mëdha siç kanë qenë dikur. Por atje ku ka ekonomia sot. Atje ku ka, domethënë, jemi munduar nëpërmjet tyre organizata jo qeveritare që merren me problemet e grave, me gra të dhunuara, me gra. Po jepni informacion. Pra, jemi munduar gjithmonë që të bëjmë të mundur një farë edukimi që gruaja, femra, duhet patjetër që të bëj vizita periodike. Jo atëre kur ajo ka ankesa, por atëre kur ajo e quan veten e saj të shëndosh. Pra, të përkujdesesh për veten nuk do thotë që të shkosh ke mjeku atëre kur ti je sëmur. Është shumë e rëndësishme të shkosh atëre kur ti e ndjen veten mirë, pra ti parandalosh ta parandalosh sëmundjen. Kështu që një pap test i thjesht, një herë në vit të bën të mundur që ti ta parandalosh plotësisht kancerin e qafës së mitrës. Pra, vetëm një nuk të kushton asgjë. Absolutisht asnjë gjë, sikur të mos shkosh një herë te parokeria, po të bësh një pap test, nuk i kushton absolutisht asnjë gjë, as ekonomisë së femrës, as nuk merr nga, ajo është një punë 5 minuta, një gjë fare e thjeshtë, dhe që sigurisht që do shoqërohet pastaj me një vizitë ginekologjike, që është shumë e rëndësishme, ku mjekja ose mjeku e shikon me sy qafën e mitrës, të gjitha organet,
Dhe prek me dorë, vezorët dhe mitrën, që dhe ato kanë rëndësinë e tyre. Po, sigurisht. Ne do të shohim dhe disa foto që na tregojnë, do na tregojnë dhe pamjen e mitrës, ku ndoshta mund të themi edhe ndonjë detaj, për shembull, për sa i përket mënyrës se si funksionon dhe si avancon kjo sëmundje, për shembull. Kjo është pamja e? Këtu është mitra. Ndahet në pjesën e jashtme dhe në pjesën e brendshme. Pjesën e jashtme janë organet e jashtme genitale, të cilat sigurisht janë çik të sikleshme për të nxjerrë në. Po. Është vagina dhe mbasaj vjen qafa e mitrës. Pikërisht atë tham që aty ku thuhet qafa e mitrës, ne e shikojmë me sy dhe kemi mundësi që çdo ndryshim të vogël ta përshkruajmë. Pra, është e skuqur, s'është e skuqur, është e infektuar, s'është është e çar apo jo, sepse aty është pikërisht momenti ku lindja bën që të hapet ajo qafë mitre dhe ajo është kaq e vogël dhe mendohet ka një elasticitet. Elasticitet të jashtëzakonshëm dhe bën mundu që të dali koka e fëmijës. Që shpeshherë çahet, leçerohet dhe ato mund të jenë edhe si të thuash port hyrje për një infeksion. Mund të infektohesh dhe atje ndodhin disa ndryshime. Mund të shpjegojmë pak ku ndodh ndryshimi, si zhvillohet, në çfarë faza shkalon ky tumor i qafës mitrës. Kanceri i qafës mitrës bëhet pikërisht në zonën e transformimit e quajmë ne. Atje ku shtresa e shesht e qafës kalon në shtresën në qelizat që janë shumë shtresore, të cilat ndodhen në kanalin e qafës mitrës. Pikërisht momenti ku këto qeliza të sheshta kalojnë në këto qeliza shumë shtresore, pikërisht aty është vendi ku ndodh dhe transformimi. Është tamam vendi ku hapet qafa e mitrës, ku çahet qafa e mitrës. Është vendi ku është më ekspozuar ndaj kontaktit seksual, ndaj shumë infeksioneve të tjera. Atje vendoset dhe virusi, humbe papiloma virusi, i cili pastaj i jep ndryshime të tilla qelizore, të cilat fillimisht janë brenda në qelizë, dhe kjo është rëndësia shumë e madhe e paptestit, sepse ka këto ndryshime pikërisht në momentin kur ato ndodhen brenda në qelizë, pa e shkatruar atë cipën që mbulon të qelizë dhe pa e bërë atë smundin pastaj invazive që i quajmë ne. Ka qeliza të tjera dhe bëhet më dukshme, bëhet e dukshme me sy, fillon të japi shenja shtim të sekrecioneve, hemoragji fillimisht vetëm në kontakt, pra me shkak dhe pastaj edhe pa shkak. Dhe që e detyron gruan më vonë të shkojë tek mjeku sepse bëhet në një fazë tjetër pastaj. Sigurisht që bëhet e pashpjegueshme çfarë po ndodh. Po, çdo gjë pastaj është shumë e dukshme dhe ti e përpara faktit të kryer. Si trajtohet sipas fazave të ecurisë, si në fazën fillestare dhe në fazat më të rënda? Po, nëse ti je infektuar, nëpërmjet pap testit dhe gratë duhet ta kenë sepse shpesh herë kur një pap test del i dyshimt, fillojnë dhe shqetësohen, vërtet domethënë krijojnë atë idenë që u bubuan tash ti erdhi fundi botës, është kancer. Pap testi nuk zbulon kancerin. Pap testi e parandalon, evidenton ato ndryshime të vogla të cilat ty duhet të bëjnë merak që të shkosh dhe ti të japësh rëndësi kësaj pjese. Patjetër, në mënyrë që ti të bësh vizita periodike dhe ta parandalosh këtë ndryshim për të kaluar në faza më të avancuara. Dhe ndryshimet e qelizore të fillimit që ne i quajmë cin 1, cin 2, cin 3, janë të ndryshime të qelizës, jo detyrimisht shkojnë në kancer. Të paktën cin 1 dhe cin 2, shpeshherë organizmi vetëm me mjekime mund t'i eliminoj vetë dhe mund mos e bëj pa ndryshime të tjera. Mund mos ta bëj që ky të kalojë në cin 3 dhe po kalove në cin 3, quhet gjendje parakanceroze, që ti brenda përsëri 5-6 vjetësh deri në 10 vjet mund të bësh një transformim dhe mund të bësh një kancer të qafës mitrës. Un kam pasur jo para shumë vitesh një rast të tillë që i është marr biopsia ka rezultuar një cin 3, sepse gjithmonë pap testi të orienton dhe ajo që si vendos diagnozën është kolposkopia dhe nën kolposkopi ti merr material për biopsi dhe është biopsia ajo që të vendos dhe të thotë që shikoj se ti ke vërtet ndryshime qelizore. Sepse vetë pap testi ka fals pozitivitetin dhe fals negativitetin. Pra, shpeshherë mund të të fshehë një sëmundje, por shpeshherë mund të t'japë edhe diçka më shumë. Mund të kesh një infeksion, mund të kesh diçka që duhet trajtuar përpara dhe ti duhet ta ripërsëritësh përsëri pa testin. Kështu që biopsia është ajo që e vendos përfundimisht që çfarë do bësh me këtë qafë mitre. Dhe nëse ti je në një cin 3, atëherë ti e rrezikuar pothuajse 100% për të bërë një kancer të qafës mitrës dhe ajo grua nuk veproi në atë moment. Dhe fatkesish, kur erdhi mbas 10 vjetësh, erdhi me një kancer të fazës së fundit dhe ajo nuk jeton më. Domethënë, vuajtja ishte shumë për një vit dhe në fund fundit nuk arriti dot. Diçka që e dinte. Diçka që e dinte. Ishte faktori i saj, ishte faktori dhe i mjekut
që e neglizhoi dikush tjetër, por kjo nuk ka rëndësi, rëndësi ka, pra që ajo po ta kishte operuar në atë moment, do të ishte gjallë sot e kësaj dite. Nuk është e vuajti ajo, vuajti gjithë familja, vuajtëm ne që e trajtuam, dhe në fund fundit ajo nuk arriti dot që të mbijetoj dhe në një moshë shumë të re, pa bërë as 40 vjeç. Kështu që çfarë bëhet? Bëhet fare, nëse ti je një grua që kërkon të lindësh dhe që nuk ke fëmijë, mund të heqësh vetëm qafën e mitrës. Dhe ti mund të bësh aktive je për përsëri, funksionon aty. Funksionon, po dhe ti je një femër si gjithë të tjerat. Ose nëse ti ke mbaruar të gjithë detyrimet dhe je në një moshë që dhe lënia e zakoneve nuk të prish në një punë, megjithëse ne shpeshherë mund të ruajmë një vezore. Dhe e ruajmë aktivitetin e femrës. Varen ndoshta dhe si është rasti konkret. Po, shpeshherë edhe gratë ngulin vetë, më thonë, unë s'kam për të bërë as fëmijë, atëherë unë dua ta heq mitrën, dhe zgjidhja përfundimtare që ti heq mitrën dhe shërohesh përfundimisht nga kjo smundje pra. Nuk je më e rrezikuar për të bërë kancer. Sepse nuk e ke atë organ. Kështu që ndërkohë, edhe thjesht infektimi nga human papilloma virus, ka thamë që kur infektohet dhe ti në paptest mund të kesh shenja dhe thua që shikoj se e ke virusin prezent, atëherë ti bën disa ekzaminime shtesë për të parë që je infektuar me ato lloj tipesh që vërtet rrezikojnë që ti të bësh kancer apo mund të jetë edhe një nën tip tjetër që nuk ka lidhje fare me kancerin e qafës mitrës, ka ekzaminime të ndryshme që bëhen sot nëpër laborator. Janë të mundura. Po, janë të mundura edhe në Shqipëri dhe ti e tipizon dhe shikon që je rrezikuar apo nuk je rrezikuar për kancerin e qafës mitrës. Dhe këtu pastaj dalim tek ndoshta do ta vazhdojmë në faza tjetër që sot është bërë, duke qenë që zbulohet shkaktari, ti ke mundësi ta parandalosh. Dhe kjo është u hyn vaksina pastaj që bëhet për... Ekziston tashmë dhe vaksina, edhe vaksina për, për të luftuar deri dje ka qenë e pamundur. Po. Është në eksperimentim në kuptimin që ka hyrë pra për të zbatuar, por efektet e saj duan dhe disa vjet që të japin ato për jetë gjatësin, po, a duhet të ripërsëritur, as duhet të ripërsëritur, për sa kohë është e vlefshme, a do jetë për gjithë jetën të imunizon, apo jo, por është një vaksinë, është një vaksinë që bëhet në femrat pa kryer marrëdhënie seksuale. Pra duhet të herë. Te 9-10 vjeç, bëhet, është me 3 doza, dhe të mbron për një periudhë kohë të caktuar. Doktoresh, kemi një telefonat, me sa duket një shikues ka një pyetje për ju. Alo, përshëndetje. Alo, mirëdita. Alo, përshëndetje. Mirëdita, ju falenderoj për emisionin, dëgjoni? Ju dëgjojmë, faleminderit dhe ju që po na telefononi. Na thoni cili është shqetësimi juaj? Desha të bëni pyetje mjekës, lutem, sepse kam bërë eko. Po. Kam bërë vizitë. Mi po më kam thënë se gjeni të unë, të organet dhe që kam një ptozë të shkari të organet. Dhe ndi, dhe me thënë, gjithë më e prejtë, dhe një rikë, që... Në fakt, bën mirë që shqetësohet, zonja. Faleminderit për pyetjen, faleminderit. Por, si thua, nuk hyn ato sëmundjet e organeve genitale femërore. Fatmirësisht nuk është pjesë e problematikës që po diskutojmë. Nuk është pjesë. Është, si të thua, një shqetësim që ju ndodh një përqindje të madhe grave, shkaktohet nga mungesa elasticitetit të organeve genitale femërore, kryesisht të vaginës, ose të atyre mjeteve që mbajnë mitrën të fiksuar brenda në bark, duke qenë që ato zgjerohen, është si punë. Është si një llastik që ka humbur elasticitetin. Që ka humbur, po, janë kputur ato fijet e vogla të llastikut që bëjnë dhe që ajo fillon dhe varet. Ose kur ti dobësohesh, detyrohesh që rrobat e tua të ngushtosh. Po, është e njëjta gjë dhe që ndodh edhe me organet. Jo shpeshherë këto mund të bëhen nëse ato shoqërohen me shqetësime të tilla, siç është për shembull mos mbajtja e urinës ose e kundërta që ti shkon dhe nuk urinon dot. Pra duhet ta futësh me dorë mitrën brenda në mënyrë që të urinosh. Kontakti seksual bëhet shumë i vështirë. Pra ti prek vetë me dorë qafën e mitrës, si fillon të dalë jashtë. Dhe në moshë më të avancuar shpeshherë del mitra nëpër jashtë organeve genitale. Dhe zgjidhja përfundimtare është kirurgjia. Bëhet një kirurgji plastike. Në gratë e moshuara kur mitra del jashtë bëhet një histerektomi vaginale. Por që është një gjë që zgjidhet plotësisht. Kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Faleminderit që po telefononi. Faleminderit edhe juve. Na thonë shqetësimin tuaj. Alo. Po, po, ju dëgjojmë. Na thonë shqetësimin tuaj. Po. Un jam një grua në moshë 77 vjeçe. Po. Kam sigurisht periudhat më kanë prej shumë vjetësh që në moshën 50 vjeç, pa shqetësime. Tashi kam para 2 viteve pata një hemoragji.
një dite, më ndërprerë prapë një dite tjetër, bëra një eko, edhe nuk më doli gjë në eko. Nuk më tha doktore asë me kima zhja. Në basë dhu vjetëve, do vetëm para prej javë, më shpërsytu prapë kjo hemoragjia. Kam një pak hemoragji, dy dite para, pas e më ndërprerë, jo dy dite, po më ndërprerje. Edhe kam pas e vazhdimisht, pak, jo hemoragji, po si... Sekrecione. Do me thëmë, këshu si të shkara të mishit që themi ne. Nuk e di, a mund tjetë një gjë këshu nga qafe mitrë, sa nga mitra. Mirë, falemderit. Të lutem, doktore, shamë basë më jetë dhe një shpegim. Falemderit për pyetjen, po. Sigurisht që shfaqja e një hemoragjie në këto mosha, të bën të mendosh gjithmonë që mund të ndoshta të kesh një rast. Po, një rast. Dhe aty ku të shkon mendja, në radhë të parë është një sëmundje, një kancer i mitrës, pa. Pra i shtresës së brendshme të mitrës. Që është më i mundshmi në këto mosha? Çfarë ekzaminimi duhet bëj zonja? Një ekografi e thjeshtë. Thjesht, po. Sidomos vaginale, ekografia bën të mundur të shikoj ka apo jo trashe të shtresës së brendshme, pra të endometrit që e quajmë ne. Dhe që rekomandohet një pastrim i vogël me biopsi gjithmonë, në mënyrë që të shikojmë që ka apo nuk ka probleme shqetësuese që pastaj si do të detyrojnë pastaj pacientin të operohet të tjera, po, patjetër që të mund të jetë qafës mitrës. Mund të jetë një atrofi thjesht nga mosha që bën të mundur vazat të ketë të thyshme dhe të japin një hemoragji ose mund të ketë një problem të vogël të vaginës. Këto patjetër zgjidhen me vizitë ginekologjike edhe me eko. Pra, do të thonë ne nga telefoni është e pamundur që të duhet që patjetër të shkojë përsëri ke mjeku, nuk duhet ta neglizhoj. Doktor Ersilja, unë do kisha dëshirë të flisni më tepër, por na varen shumë shpejt minuta televizive as vetë se kuptojmë. Megjithatë ishte kënaqësi që ne informuam gjithë shikuesit në lidhje me këtë temë të prekshme dhe të dhimbshme dhe shpresoj që ti e ndërgjegjësuar më tepër ata që na kanë dëgjuar. Unë ju falenderoj dhe ju uroj punë të mbar në profesionin tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Miqtë mi, dhe unë falenderoj shumë që na ndoqët sot në hapësirën Mjeku për ju dhe në Rezedil. Ju përshëndes dhe takohemi përsëri bashkë si gjithmonë në orën 8:30 në hapësirat tona.